Gjona janë të pafalshme. I ke pasur në emision të unë që... O, ju lutem, besoni, Ushtarë sërbë... besoni, ushtari i sërb, i komunës së Kroshëvacit, që ka marrë pjesë në luftën e Kosharës, e ka marrë nusën nga komuna e Shkodrës. Qëri vllazën shkapjeton. Me shumë keq ardhje, e me zemër shumë të plasme, më qu sot, me shku, më bo nusë e armikut, e me tarë armike me flamor serb, që në ka prej. Shka mi e thonë kur ju e dini luftën. Lufta i cila u bo e përgjakshme nga djemë të tonë, djemë që ju bon korban tokës tonë arbrore, sot me shku ata, fam keqit, me shku në Shkodër, me marë vajzat shqiptare të besimit katolik, që për kishën kam shumë respekt, me shku ato, e kish këthy nga besimi katolik, e kish këthy në pravoslav, edhe thonë që nuk kiti nevoj me ju folë fëmijëve as pak, po vetëm serbisht, në shekullin, mas gjitha këtyne gjanët që ne kanë bo, besoni atëhere ku jemi edhe shka jemi. Ty të kalu dhëndort, në përmerdare, e në Vermic, e ty të shkue, së më të vërtet, prifti katolik nuk mundet me dalin me parë në kishë të shkante, bon sa e shë, ma është burri jem, a i mundet me folë italisht, a i mundet me folë gjermanisht. Po Milani, më shku Milani, Dragoni, e tjetëri, Finan Fisteki, më shku të kisha Alasit, atje. E me kalu në për Kosovë, e me të sha ty, që shka i kumbote, e ke kumbote. Edhe me marrë, e me kalu në për Kosovë, më shku, këto gjona nuk janë, që ka thonë Adem, i madhi Adem Demasi, këto gjona nuk janë të vogle. Që më ti kitu pi kafe në shesh, po thu me kaluna për Kosovë ata... E kupton. Këto me janë... flamor sërb në Tiranë, në Laç, në Lezhë, në Shkodër, në Velipoj të shku me marë nusën. Edhe në detin, Velipoj. Po, në digjoni vllazën shka pjë thamë. Nëse që ke po mjeni nati. Jo, të dhujti shka dushi nati. Pastaj janë raste sporadike. Ha? Raste sporadike, nuk janë kështu në trend, tash. Po thamë raste sporadike, nuk është normë, modë. Ja. Nëse unë nuk e di, por nuk është... Që ka raste se ka pas edhe emision Top Channel që ju në martu shumë nga veriu i Shqipërisë, zonave të thellë në martu në Serbi. A menën e Manuel që ka sot kur po flas me domon klerik fetar si nga të dy, të dy besime që punojnë për shërbime të huaja për shembull. Ja, stinas. Nuk dinë. Po a menën ti? Po menoj, s'muj me menu diçka, por derisa do të me menu institucione shtetërore, nuk muj me akuzu pavarësisht se kjo pyetje shërbimit e huaja. E cila nuk ka përgjigje nga unë. Nuk muj me ditë se kush është shërbimi huaj. Shërbimet e huaja kanë shërbim çdo herë për vendet ndryshme, edhe në këtë vend ki sa dush. Po tasha janë ata apo këta, ajo çështje. Ta mam puna, na veç po thamë menën që çepetri. A menoni që ka domethënë klerik fetar që paguan, shkurt. Unë e shoh thimin edhe Manuelin këta dy vllazët e mi që këta pi largohen pak këtyre gjone pasi. Agenturat e huaja e kanë bën kufinin e Kosovës, e kanë bën kështu, sikur më shku Prishtinë Barileu. Evropa i ka hir këtë kufit ose s'ka kufi hiç më. Pa të kalzoj për Evropë që tash. Digjo Manuel. Nuk pe bom, po a jem na kompetent me ditë se kush është agenturë. Digjo Manuel Dema. Mos më bakuzoni që është i agenturave të huaja ose një politikan ose një prift ose një pop. Pse pishmon shtetin në ngrata? Dëgjoj. Cili shtet? Shteti shqiptar. Ka dal. Vetëm pak. Nëse flasmi me shtet, dhe si vepron shteti, edhe si cili njeri ka të drejtën e tij edhe ushtron lirinë e tij edhe të besimit. Tani, unë kom jetu në Londër 15 vite. Kom po rastet ndryshme. Ti si shtet bëhesh i madh, kur respekton një pakicë që e ki në brenda shtetit. Unë nuk e ndoj mendimin tem me shumë njerëz për lëvizjet e ndryshme. Për shembull, 5 herë ditë thirrët ezani. Këtë e din që kur thirrë ezani mendojmë që të na thirr Zoti. Nuk të na thirr Zoti, po të na thirr Molla Naimi këtu në Kosovë.
Atë në Macedoni, o të në thirë, molla shaqiri. Kemi edhe teqet s'ka në zonë, besa e di unë, nuk thirën e zonë. Mirë po ne i tolerojmë dhe i respektojmë. Del një person, thot du me ndërtu një kishë. Kosovë janë ndërtu 1000 xhami, e pse dikush do me ndërtu një kishë, edhe ne qohemi gjithë kundër, se nuk banë me ndërtu, atër është problem i shumicës. Ne, besimi është i lirë, se cilin eri ka të drejtë më ushtru besimin e ti. Për shemë, vedëm pak. Të dalë me televizja, se kjo janë përzit gjerat me lëvizjen e Deçanit. Në Deçan, kur janë ledha të njerëzi, kanë hi në skut, kanë hi për të mbrojt pronën e kishës Deçanit, që është pronë e trashëgimisë kulturore të shtetit Kosovës. Kjo ka qenë. Masën e pre asoj frime, dollën 3 organizata. Organizata Shqiptaria, organizata Lëvizja për Rikthim, edhe Lëvizja Deçanit. Do të mi bodallim dhe asnjona nuk mundem me thonë tash lëvizja për rikthim e thirr njerëzit në katolicizëm. Kush do mu konvertu në katolicizëm. Po ne kemi edhe hoxhallar që i thirrin njerëzit mi konvertu në islam, është e vërtetë. Po morë drejt aty. Është e drejtë atyne. Në bazë këtyre aktiviteteve ne nuk kemi drejt, as shteti nuk ka drejt mu përzin liritë dhe besimet përderisa janë pasore dhe respektojnë ligjin dhe kushtetutën e Kosovës. Po në momentin kur dikush del dhe e mohon ligjin dhe kushtetutën e Kosovës, atër bëhet problem. Dhe në ngrata ka ardhur, pse është cenu interesi kombëtar i shtetit shqiptar. Shqiptaria, unë them jam shqiptar, edhe ti thuje shqiptar. Ne konsiderojmë edhe Bekir Halimin që është shqiptar. Po çka me bë që e ndin veten më shumë musliman se sa shqiptar? Apo më kuptoni? Prandaj do të mi kuptu këto gjëra. Shqipnia u shtet prej vitit 1912. A ka sot kur vetëm pak ta përfundoj çdo. 1915. Po. 1915. Po, ta ngoj. 1915 Shqipëria ka pastru punë me Haxhi Çamilat. E vërtet, po a ka domosdoshmë klerik fetor që punojnë për shërbimet e huaja, sot kur po flasim. Secili ka çfarë flak të më. Ka lekt, unë shpesh e kum thonë, nëse duhen me rregullu një serb me punu për shtetin shqiptar, nuk shkojnë Moskë. Shkojnë Moskë, nuk shkojnë Beograd. E gjejnë ai serbat janë, bona si Ros, madh Rasha, e bëjmë me punu për mu pa e ditë ai hiç. Po shërbimet sot nuk punojnë ashtu siç mendojmë ne. Shërbimi më i fortë është shërbimi i Mossadit që e ka njeriu e gjallë në çdo celul të organizatave anti-Izrael. Po çfarë më lidh mu me një betejë dikon larg 2-3.000 kilometra, kur unë prej Zotit tim jam obliguar me këshir familjen time, fëmijët e mi, shtetin tim, u kon qytetar lojal i shtetit tim. Tregon mu në Shqipëri dol rrana se palestinezët e Gazës kanë me shku Shqipni. Mosë me ndrum për merr Izraeli Shqipnin. Dhe me thonë vetëm parola koti. Shqipnia është shtet prej 1912-s, edhe shqyqët që e kemi Shqiptaria lidhët me Shqipnin, nuk lidhët me Kosovën, me Macedoninë. Nëse